Komuna e Gostivarit ka zgjedhur lokacionet për ndërtim në tre garazheve në katet të cilat do të shfrytëzohen për parkim të automjeteve. Pasi nga Bashkimi Demokratik për Integrim Dega në Gostivar akuzuan se ky premtim elektoral i kryetarit Taravari vjen me vonesë, ky i fundit sqaroi se procedura është e tillë që kërkon shumë kohë derisa të ndryshohet plani detaj urbanistik. Ai tha se shumë shpejt pas shpalljes publike do të bëhet edhe tenderimi për ndërtimin e garazheve. Është vërtet se ne kemi dhënë këtë premtim dhe jemi munduar që në këtë periudhë të mbarojmë të gjitha procedurat dhe tash kaloj edhe në Këshillin Komunal dhe e bëm shpalljen. Unë shpresoj se shumë shpejt ta bëjmë edhe tenderimin dhe të shohim cilat kompani do ta fitojnë dhe mbas asaj ta nisin ndërtimin. Do të thënë nuk është punë brenda natë që mund bëhen garazhat me kate, të ishin brenda natës, ishin ndërtu në shumë qytete të tjera, flas kryesisht në Maqedoninë Perëndimore, po e shihni në as në Tetov, as në Çair, as në Kërçov, as në Strup, në asnjërin prej këtyre komunave nuk është ndërtuar një ndërtesë me një ashtu garazh me kate. Prandaj edhe në Gostivar është vonuar procedura, të kishin pushtetin shumë më herët, ma merr mendja se moti ishte kryer kjo po. Garazhi do të jenë afër njëra tjetrës dhe me kapacitet prej mbi 1000 vetura për tu parkuar. Njëra është kafja Relax me sipërfaqe prej 799 metra katror dhe është P plus 5, do me thënë kati për des dhe 5 kate tjera. Tjetra është me njerë këtu të enti për, jo enti për punësim, po enti për çështje sociale, me si përfaqe për 632 metre katror, P plus 4, kati për des dhe 4 kate plus, dhe treta është të spitali Gostivarit, afer objekti që e ka Pelagonia, me si përfaqe për 409 metre katror, edhe ajo është P plus 3, edhe aty do të ketë një garazh me katë. Unë mendoj se kjo do të mjaftueshme për Gostivarin, po është lartë do të mundet këtu të parkohen afër mbi 1000 vetura që i plotëson kërkesat e komunës tonë tash për tash. Ndërtimi tyre do të bëhet me partneritet publiko-privat. Kryetari Taravari tha se ka kompani të interesuara, por do të fitojë ajo me ofertën më të mirë. Ideja është të jepet në partneritet privato-publik. Ka kompani që kanë shprej interes, po përsëri kur do të bëhet shpallja, kush do të afrohet të partneritet më të mirë me komunën, ato do ta marrin këtë që ta ndërtojnë. Ma merr mendja se çdo kompani private do të jetë interesuar sa më shpejt ta realizon, sepse punohet për interes të tyre, për profit në fund dhe ne si komunë jemi të interesuar që këto objekte të funksionojnë. Gostivari aktualisht posedon 850 vend parkime, por ky numër është i pamjaftueshëm në bazë të veturave që posedojnë qytetarët. Gjatë vitit të kaluar në Gostivar ishin regjistruar rreth 13500 vetura.